S'kam zi mirë unë, plani A, B, C. Je ma keq se mirë. Unë i kam gjithë jaja. Vetëm nga një fshit po lloj. Jo, jo, që mos bire erë, edhe fshit, po edhe mos bire. Le, e kam hodh ujë. I kam hodh ujë, tha. Jo ujë, be do letër, një letër tash. Akoma vazhdo me. Ai bie me këtu hedra copa copa. Nuk e dëgjon? Po. Jo, po nuk bie duan hiç. Në dhomë të rrëfimit. E, akoma me këto fraza e këtyre, ujë pa dhomë. E jo, bëne prapë ushtar, e? Se këtë punë ke ti. Ti kafshon dorën që të ushqen, pastaj ndro prapë plak. Njeri i luhatshëm, njeri i paqëndrueshëm. Një herë bëhesh me mirin, një llaf të tjerët, pastaj kundërvihesh mirin. Po ku është shefi që e bën mirin? Tash i e thret mirin prap, ja ku ujku. Pse çfarë do të bëjë, zoti flasar me gojë? Ja ku është ujku. Unë jam zonë me Krisin. Ja ku është ujku. Me Angelo. Ja ku është ujku. Çfarë do të bëjë? Na zëndaj. Ja ku është ujku. Keni gjetë tenxhera kapakun e kur? A ishe ti që ju lëpije? Ju jeni Kristi. Ju jeni të dy shumë sipërfaqësor. A ishe ti? Mirë, keni gjetë tenxhera kapakun. A ishe ti që ju lëpije Kristit? Pse u zonë me Kristin bro? Që i lëpish një njerëz, mos kujto se lëpien gjithë. Ju lëpive. Mos na ngatërro me veten. I shkoj e mbrëm të e trem, par mbrëm. U qesh me nove. E s'qeshi kush, qeshe vetë, gjatë trem ma unë. Marove, thirre i çik mirë, thirre. Jo, e ke këtu e Kristin. Merre sfurkun edhe rri anash, si ushtar, sa të punë keti. Ha, do me i lëpi Kristin. Stavaj Kristin. Big Brother, Flori Oficial, ushtar i mirë, imagjino ti sa titull i ke marrë. Po ti, unë s'jam ushtar i Sionit. Ti? Unë mirë do e godas sa t'i gjej rastin. Ti je ushtar i deklaruar. Sa t'i gjej, sa t'i gjej momentin. Sa t'i gjej gabimin më të vogël. Ti je ushtar i deklaruar. Jo mirë, po të gjithëve. Ti je ushtar i deklaruar. Sa t'i gjej gabimin. Këtë, për këtë. Po se di të rregullë, po çfarë do të pi? Tre cigare? Ndërojnë atë edhe nëse do të shoh ty pa gabime. Je ushtar i deklaruar. Tash ju kam vu mirë me ata për gabime. Po, po.